Narcisët mund të jenë simpatik dhe shumë argëtues në fillim. Ata mund ta bëjnë shumë të lehtë për të dashuruar me ta, por nuk do dëshironi të dashuroni me dikë që do t'ju bëjë të ndiheni të mirë në një angazhim afatgjat. Me kalimin e kohës do të ndiheni të injoruar, të pasigurt dhe të parënsishëm. Në mënyrë graduale, kritikat, kërkesat dhe padisponueshmëria emocionale e një narcisti rritet, ndërsa besimi dhe vetëvlerësimi juaj ulen. Do ta gjeni veten duke u përpjekur më shumë, por pavarësisht përpjekjeve tuaja, narcisti duket se nuk ka konsiderat për ndjenjat dhe nevojat tuaja. Këto janë disa sjellje që nëse i kushtoni vëmendje të mjaftueshme, mund të shpëtoni veten nga marrëdhënia me një narcist. 1. Ata vazhdimisht ndihen të pavlerësuar. Ata me sjellje narciziste zakonisht do të ndihen të destinuar për diçka më të madhe dhe mendojnë se nuk po marrin njohjen që meritojnë nga të tjerët. 2. Ata mendojnë se gjithë të tjerët janë budallënjë. Shumë narcist janë njohës të gjithave dhe kanë të vështirë për të bashkëpunuar me kolegët dhe miqtë, sepse ata nuk pranojnë të besojnë që mund të jenë gabim për asgjë. 3. Ata ndihen të justifikuar për mënyrën e të folurit me njerëzit. Ata ndihen mirë kur janë të pasjellshëm ndaj njerëzve sepse vazhdimisht ndjejnë se janë bërë keqbërës nga të tjerët. 4. Ata janë më tërheqës se njerëzit e tjerë ose të paktën ata mendojnë se janë. Narcistët vlerësohen në përgjithësi si më elegant dhe fizikisht më tërheqës. Megjithatë, nuk është gjithmonë kështu. Testet e tyre të IQ dhe pamjet e tyre tregojnë se ata në fakt janë mesatar. 5. Atyre u mungon empatia. Ky tipar është një simptom thelbësore dhe përcaktuese e një narcisti. Kushtojeni vëmendje reagimeve të tyre dhe shprehjeve të fytyrës kur ju tregoni një histori të trishtuar ose kur ndodh diçka e padrejtë. 6. Ata kërkojnë admirim. Narcistët shpesh pëlqejnë të flasin për veten e tyre dhe puna juaj është të jeni një audiencë e mirë. Ata kurrë nuk do të pyesin për ju dhe nëse ofroni diçka për veten tuaj, biseda shpejt do të kthehet rreth atyre. Ata pëlqejnë të mburren me gjithçka dhe të ekzagjerojnë aftësitë e tyre. 7. Të qenit arrogant. Narcistët veprojnë superior sepse në brëndësi ndihen inferior. Ata duan të ulin njerëzit e tjerë, klasat, grupe etnike ose raca. Vini re se si ata trajtojnë njerëzit që u shërbejnë atyre si që janë kamarierët dhe si i trajtojnë ata me ndikim. 8. Ata tradhtojnë në marrëdhënie dhe zakonisht lihen pas disa muajsh. Narcistët kanë më shumë të ngjarë të tradhtojnë pasi mendojnë se partnerët e tyre janë të angazhuar. Ata gjithashtu duket se marrin një vrull për të bindur të tjerët për të përfshirë në vepra seksuale imorale, në të cilat ata normalisht nuk marrin pjesë. 9. Ata nuk kanë asnjë shok afatgjat. Shumica e narcistëve nuk do të kenë ndonjë mik të vërtet afatgjat. Muaj pas takimit të tyre të parë mund të vëreni se ata vetëm flasin nonsens dhe kesh trajtojnë. 10. Ata ushqehen nga komplimentet tuaja. Narcistët mund të duket sikur janë super vetbesues, por në realitet shumicës e njerëzve me këtë sindrom në të vërtet u mungon vetbesimi. Ata kanë nevojë për shumë lavdrime dhe nëse nuk po au jepni atyre, ata do të peshkojnë për t'i marrë. Kjo është arsyeja pse ata vazhdimisht ju presin ju për t'ju thënë atyre se sa të mrekullueshëm janë. Këto janë vetëm disa nga sjelljet që mund t'ju ndihmojnë të kuptoni nëse po jepni kohë dhe energji një narcisti. Dhe nëse mendoni se po dili me një të tillë, largoni. Mos u përpiqni të ndryshoni ata, pasi NPD, Narcissist Personality Disorder, është një sindrom e vërtet. Mos harroni të bëni subscribe kanalin Gota News për të rjetë më të fundit nga vendi dhe bota.